Mirëmbrëma të gjithëve. Faleminderit që na keni qëndruar gjatë gjithë ditës sot në selinë e Partisë Socialiste. Unë këtu jam që të përcjell mesazhin në emër të Partisë Socialiste për mbështetjen e gjithë administratës zgjedhore për gjithë të proces të rregullt dhe në përputhje me ligjin në një ditë krejt normale të ushtrimit të demokracisë. Siç edhe ju e keni ndjekur dhe të gjithë shqiptarët e kanë ndjekur, procesi ka shkuar më së miri, me pak probleme për shkak edhe të kushteve të vështira natyrore, pasi jemi në stinën e dimrit dhe disa probleme dhe priteshin. E rëndësishme është që procesi në përgjithësi ka vajtur ashtu siç duhet, qytetarët kanë ushtruar të drejtën e tyre dhe nuk kemi pasur asnjë problem serioz për sa i përket administrimit zgjedhor. Unë dua të falenderoj të gjithë administratën zgjedhore, të gjithë përfaqësuesit e partive politike për mbështetjen dhe ndjekjen e këtij procesi, për mirë administrimin e këtij procesi, edhe ata komisionerë që bën gjithçka për të ushtruar detyrën e tyre, siç ishte rasti i disa fshatrave në Shkodër ku në pamundësi për të vajtur dhe të ushtruar detyrën pasi mbetën në borë, pra në mes të rrugës, treguan një vullnet të palëkundur që ky proces të shkojë ashtu siç duhet deri në fund. Partia Socialiste është e kënaqur nga ecuria e këtij procesi. Natyrisht prisim një pjesëmarrje më të lartë, por duhet kuptojmë që jemi në kushtet vështira atmosferike dhe këto zgjedhje nuk e kishin mbase atë motivimin si që ishin zgjedhjet e përgjithshme ku kishim edhe shumë kandidat nga të gjitha partit. Por një gjë duhet theksoj që e rëndësishme është që të gjithë ushtruan të drejtën e tyre dhe asnjëri nuk u pengua në ushtrimin e drejtës së votës dhe qytetarët e 6 bashkive do të kenë mundësi shumë shpejt të mësojnë drejtuesin e bashkive respektive. Kështu që unë në emër të Partisë Socialiste duhet të shpreh mirënjohje për gjithë, dhe nga ana tjetër dua t'i bëj një thirrje të gjithë komisionerëve, të gjithë administratën zgjedhore, gjithçka është dhe duhet të shkojë sipas ligjit, gjithçka do të shkojë sipas ligjit. Unë i kërkoj atyre që të ushtrojnë detyrën deri në fund, mos të intimidohen nga deklarata politike, se natyrshëm kur fillojnë dalin rezultatet e para të kutive, fillojnë dhe projektohet rezultati, megjithatë komisionerët nuk duhet të tuten dhe as të ndjekin udhëzimet e partive, por të vazhdojmë procesin e numrimit deri në fund. Shpresoj shumë shpejt kemi dhe rezultatet e vorës, pasi aty është ushtruar votimi elektronik dhe shumë shpejt rezultati do të bëhet publik për të gjithë qytetarët, njerësi e mirë dhe që na çon drejt asaj që përdorimi i teknologjisë ka sjell an pozitive në këtë proces, ashtu siç që dhe identifikimi i zgjedhësve që u aplikua për herë të parë në vitin 2021, një kërkesë plotësuar nga majoranca, kërkesë e Partisë Demokratike të asaj kohe, një kusht i rëndësishëm për reformën zgjedhore, që dha rezultat dhe eliminoi çdo lloj dyshimi për votim të shumëfisht apo votim fiktiv, siç kanë qenë dikur tek tuk pretendimet më parë. Mua nuk më mbetet gjë tjetër, vetëm të edhe një herë të bëj thirrje të gjithë administratës zgjedhore që të vazhdojnë këtë proces të nisur më së miri, ta çojnë atë deri në fund dhe ne shumë shpejt të kemi rezultatet zgjedhore siç ka vendosur populli. Ne besojmë si Parti Socialiste që do të kemi rezultat pozitiv, rezultat që na çon fitues, megjithatë unë nuk dua të flas para kohe. Unë respektoj vendimet e institucioneve dhe respektoj votën e popullit derisa të numërohet dhe vota e fundit. Këtë kisha si deklarat, nëse ka ndonjë pyetje. Ja me radhë, të lutem. E dyta, a duhet adresuar detyrimet që kanë komisionerët në mënyrë të saktë, mbas edhe po e përsëris pyetjen meqense u vendos mikrofonin në dispozicion. Zoti Gjiknuri, sot ka patur probleme në bashkinë e Vorës për sa i takon pjesëmarrjes së komisionerëve për të realizuar detyrat që i ngarkon kodi zgjedhor. Ka patur qendra votime me 5 komisioner, ka patur qendra votime me 4 komisioner. Kam pyetjen e parë, sa e cënon kjo procesin e votimit, ligjshmërinë e tij, meqense formula në kodin zgjedhor thotë që komisioni përbohet nga 7 anëtar. Dhe dyta, si do ta adresoni ju detyrimin ligjor që duhet të kenë komisionerët në rastet kur nuk paraqiten detyrë? Faleminderit. Faleminderit që më bëni këtë pyetje. E para, fatkeqësisht më vjen keq që është krijuar një tollovi e kot politike për sa i përket pretendimeve që komisionerët nuk u lejuan të ushtrojnë detyrën, dhe ky pretendim erdhi nga një fraksion i opozitës, jo nga gjithë opozita, siç është bërë me dije edhe nga vetë Komisioni Qendror i Zgjedhjeve, që ka sqaruar shumë mirë, por edhe që unë dua ta përforcoj duke referuar dhe ligjit zgjedhor,
Komisionerët emërohen sipas një procedure që ka përcaktuar ligji. Që të jesh komisioner duhet të jesh banor i bashkisë përkatëse. Pra, çdo shtetas shqiptar i propozuar nga secila parti sipas kodit zgjedhor duhet të jetë banor i asaj zone. Nëse partia nuk është në gjendje të gjejë banor të asaj zone, atëherë kjo nuk e pengon procesin zgjedhor. Duhet dini që në vitin 2012, madje me insistim të asaj kohe të Partisë Demokratike në pushtet, është kërkuar që të gjendeshin mekanizma zhbllokues për procesin e votimit. Dhe një nga mekanizmat zhbllokues që është përcaktuar në kod është që procesi i votimit vazhdon pavarësisht se janë apo s'janë shtatë anëtar. Edhe kur nuk ka kuorum, merret konstatohet mungesa e kuorumit dhe kur nuk zëvendësohet brenda një periudhe kohore, procesi vazhdon rregullisht. Megjithatë në rastin e fjalë kemi pasur kuorum të plot, pra ka pasur shumicë të komisioneve dhe komisionet kanë funksionuar normalisht. Madje Partia Demokratike ushtroi edhe të drejtën e saj të ankimit në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve, përkatësisht në Komisionin e Ankimit të KQZ-s dhe aty u dha një zgjidhje për një pjesë të çështjes së sekretarëve ku tashmë ata funksionuan gjatë gjithë kohës në komisionet përkatëse. Megjithatë dua të them edhe një gjë tjetër që procesi i votimit në Vorë ka qenë një proces votimi elektronik, komisionerët pothuajse s'kan asnjë rol, kanë një rol krejt formal të hapjes dhe mbylljes së procesit votimit pasi gjithçka aty është automatizuar, që nga momenti i identifikimit të zgjedhjes tek momenti i votimit në ekranin përkatës dhe ku komisionerët nuk kanë asnjë rol. Po dua të theksoj që janë pretendime të kota, më vjen keq që Partia Demokratike është katandisur deri këtu sa nuk gjen as komisioner. Ato janë shërnajat e tyre të brendshme dhe unë nuk dua të bëj politik në këtë ditë. Referuar pyetjes që thatë, çfarë mësimesh nxjerrim nga ky fakt? Unë mendoj që ka ardhur momenti që në reformën e pritshme zgjedhore ne duhet të mshojmë asaj pike që ka qenë rekomandim i kahershëm i OSBE Odirit, depolitizimi i komisioneve zgjedhore. Dhe këtë do të insistojmë dhe ky është një shembull konkret që kur partitë kanë probleme, nuk gjejnë komisioner, apo i kanë të politizuar, apo i urdhrojnë ata politikisht, mund të sjellin ndotje të procesit, por jo pengesë të procesit. E theksoj edhe një herë, ligji zgjedhor është shumë i qartë, procesi zgjedhor s'mund pengohet, komisionerët kanë qenë aty, ka qenë kurumi i nevojshëm siç kërkon ligji dhe mbi të gjitha thash në Vorë procesi ka qenë i zhvilluar elektronik ku komisionerët kanë një rol pothuajse minimal. Kam dhe një pyetje të dytë, u shprehet i zhgënjur në raport me pjesëmarrjen në votime, e cila në fakt krahasuar me zgjedhjet e fundit vitit 2021, për këto 6 bashki që ishin sot në proces votimi, është gati një rënje me 10% të pjesëmarrjes së votuesve. Do të presim sigurisht rezultatet përfundimtare, po nga një vështrim paraprak. Si e komentoni këtë rënje të pjesëmarrjes? Ka një zhgënjim nga partia në qeveri, ka probleme të opozitës, ka një elektorat që është më shumë se sa gri dhe është forcuar kjo gri e mos pjesëmarrjes dhe kanë qëndruar indiferent në proceset e ditës sotme? Së pari, unë mendoj janë disa faktor. Për të nxjerrë konkluzionin lidhje me pakënaqësinë me një apo me disa parti, kjo mbetet për të parë nga rezultati. Por në vijat përgjithshme unë dua të them këtë. Koha moti bën veten, jo më kot kodi zgjedhor ka parashikuar periudha zgjedhore. Dhe një nga arsyet është kjo pjesëmarrje. Pse? Në kodin zgjedhor ne kemi parashikuar pranverën dhe vjeshtën për zgjedhje të rregullta. Pse? Sepse pjesëmarrja bëhet më e mundshme për shkak të kushteve atmosferike. Në rastin fjalë në disa zona të Shqipërisë ka pasur dërreshje të dhëndura të borës, moti sot nuk ka qenë inkurajues. E dyta, skemi pse ta fshehin këto zgjedhje masë nuk e kishin atë rëndësinë që e kishin zgjedhjet e vitit 2021, aq më tepër që kishte shumë kandidat në zgjedhjet e vitit 2021 dhe të gjithë kandidatët operonin në terren për të gjetur vota kudo që ishin ato. Së treti, përçarja e opozitës, mendoj unë, është një element që ka dekurajuar një pjesë të elektoratit dhe përçarja e opozitës është një fenomen që ne s'duhet ta neglizhojmë. Është një ndryshim i dinamikës elektorale, gjë që duhet analizuar sidomos pas daljes rezultatit. Po unë mendoj, duke mbledhur të gjitha këto faktorë së bashku, pjesëmarrja prapë është e kënaqshme nga qytetar shqiptar, thash për kushtet që jemi me këtë dinamikë politike të krijuar sidomos me përçarjen e opozitës, aq më tepër që duhet ta dinë të gjithë qytetarët që pas një viti ne do të kemi zgjedhje prapë dhe mbasi një pjesë e qytetarëve kanë menduar që do ta shprehin vullnetin pas një viti kur bëhen zgjedhjet vendore në të gjithë Shqipërinë. Unë kështu e analizoj, megjithatë do të presim rezultate, po jam i bindur që nuk ka aspak tërheqje apo zhgënjim nga mbështetja për Partinë Socialiste, do ta shikojmë që problemi më shumë është në kampin kundërshtar ku kacafytja e tyre po merr për masa
tragjikomike, po që unë s'dua të komentoj sot. Parti relativisht rregullt dhe ju e njohët me në retorikën tuaj. Kur them për kandidatët, flas edhe për Partinë Socialiste njëkohësisht. Partia Socialiste gjithmonë i ka pranuar zgjedhjet. Ne nuk jemi nga ajo parti që kur humbim themi humbëm se na vodhën zgjedhjet apo nuk pranojmë zgjedhjet, aq më tepër që jemi një parti pushtet dhe kjo gjë as nuk duhet të shkojë në përmend. Kështu që i garantoj të gjithë që Partia Socialiste do pranojë çdo rezultati, sido që të jetë ai, por njëkohësisht e shfrytëzoj këtë rast me që më bë kjo pyetje që të gjitha partitë të pranojnë rezultatin. Po ka një gjë që e prish klimën e zgjedhjeve në Shqipëri është mospranimi i rezultatit. Të gjithë e patë që procesi zgjedhor është shumë i qetë, që janë 6 bashki, ka pas mundësi monitorimi nga të gjitha anët, mediat kanë qenë aty, të gjithë vëzhgusit kanë qenë aty, madje kemi parë sot dhe ambasadorët të shkojnë në përqendra votimi, pra procesi ka qenë nën shumë sy. Dhe nuk besoj se dikush duhet ta vënë diskutim rregullsinë e këtij procesi. A, nëse kanë probleme politike me rezultatin, ata nuk kanë pse t'ia hedhin procesin zgjedhor por t'i kërkojnë shkaqe diku tjetër. Mirë, faleminderit shumë dhe besoj do shihemi shumë shpejt.